Bazelit e një numri të madh të spektatorëve. Dominoi publiku nga shqiptarët e të gjitha viseve që kishin ardhur për përcjellur këtë meç. Ja, ky është momenti i prezantimit të kundërshtarit të Arnoldit, 35 vjeçarit Jane Kataitsu, i cili është i treti ndër tre boksierët më të mirë të kategorisë së rëndë në Finland, i rënditet aktualisht i 168 në botë. Synimi i Arnoldit ka qenë që këtë vit, sipas menaxherit të tij Angelo Gallina, të synoi top 100-shën. Madje me këtë fitore tash Arnoldi rënditet në pozitën e 72 në boksin profesionist, i pari në Zvicër dhe i 72 në botë, që është relativisht një arritje e madhe për Arnoldin Artana, po. Një sukses i jashtëzakonshëm. Kjo fitore, ky bokser ka qenë mjaft i dobishëm, ku vetë plasmani i tij me 13 fitore dhe i pamposhtur me një barazim, ka arritur që Arnold Gjergjaj nga vendi 106 të zbret në vendin e 72, që sot është dalë kjo ranglisë e re nga boksere. Arnold Gjergjaj hyri në këtë sfidë me një rekord prej 20 meçeve, 20 fitore, drejsa kundërshtari i tij para kësaj përballje kishte 13 meçe e vetëm, në fakt 14 meçe. Ka zhvilluar tash, kishte 13 meçe pa asnjë humbje. Ishte një përballje interesante, dy bokserëve që nuk kishin asnjë humbje. Dhe secili dëshironte që në këtë përballje të shkaktoj humbjen e parë njëri tjetrit. Shohim një hyrje interesante, një hyrje më veçante e Arnoldit në Folk House të Bazelit, i shoqëruar sini përpara edhe nga Angelo Gallina, trajneri i tij dhe shok e simpatizues të shumt. Por çollëm edhe intervistën e një tifozi të kuqezimve, të tifozave të kuqezi, që kishte ardhur nga Norvegjia, që kishte përcjellur ndeshjen në Norvegji-Shqipëri, pastaj kishte ardhur për të vazhduar atë serinë e brohërimave të tij edhe në meçin e Arnold Gjergjajt. Një interesim i jashtëzakonshëm, pati njerëz që në momentet e fundit mbeten edhe jashtë dyerve, pati një numër të konsiderueshëm të tyre. Kjo tregon interesimin e lartë të shikuesve nga mbarë diaspora për të përcjellur meçet e Arnold Gjergjajt, po saqërisht pas performancës që ka patur e tash pas rekordit që ka arritur. Arnold Gjergjaj, i lindur në Gjakov, 28 vjeçar, i 72 në botë, një jetë me Novkën dhe Kobra, jeton në pratën të Zitrës. 20 meçe, 14 KO, 20 fitore para kësaj përballje. Këto janë statistika para kësaj përballje. Derisa kundërshtari i ti Jane Kataitsu, 35 vjeçar, një boksier 180 cm i gjatë. Në matjet zyrtare, Kataitsu kishte dalë me 12 kg më tepër se sa Arnold Gjergjaj, 122, në fakt 11 kg. 122, 111 ishte pesha dy boksierve. Në kategorinë e rëndë 11 kg padyshim Artan në japin një stabilitet më të madh kundërshtarit apo. Po është një bokser siç e quajnë edhe në Finland Butterbean. Finnish Butterbean, po. Një bokser mjaft i cili ka pasur një background edhe nga boksi amator, ku kanë poshtër edhe numri 1 të Finlandës Robert Helenius, po dhe në profesionalizm ka arritur disa fitore ndaj Danny Williams dhe disa boksere të tjerë kualitativ. Ajo është forma kur arriti formën më të lartë duke në poshtur Danny Williams, një emër i njohur në ringun profesionist. Shikoni tentativat e Arnoldit, i cili provon me të djathtën, nuk e kapja, jo e djathtë për ndryshe, qysh këtu, ndoshta do të përfundon të aventura e Kataitsos. Po shohim edhe pse edhe pse Kataitsu ka 122 kg, mund të shohim në ka lëvizje mjaft të shpejta. Mjaft është i lëvizshëm. Mjaft i lëvizshëm përkundër faktit që në ndoshta përshtypja e parë në shqeqim të parë Kataitsu nuk të lë përshtypjen e një boksieri të rrezikshëm. Mirë, po kishte disa veçuri, disa goditje interesante me të majtën e tij direkte, në dy kohë duke goditur, por nuk la asgjë në pikpyetje Arnold Gjergjaj në këtë sfidë.
nuk i la rastit asgjë. Po shohim një direkt mjaft i mirë me dorën e majt. Arnoldi në të shumtën rasteve shfrytëzoi shtat lartësinë e tij edhe duart më të gjata për të aplikuar luftën në largësi, e kjo i konvenonte Arnoldit, ndryshe nga finlandezët që ndoshta përpiqen të afrohej më tepër. Mund të themi ndryshe edhe nga duelet e tjera ku zakonisht e kanë përcjellur peshën e Arnoldit nga 115 deri 117 kg. Kësa herë Arnoldi kjo është një prekundërshtarë më të rëndë që ka patur. Në matje zyrtare edhe vet ka dal 5 kg më lehtë, 111.200 g. Edhe në bazë të statistikave që kemi qysh nga meqi i parë në vitin 2009 ndaj Darius Balas, Arnold Gjergjaj nuk ka patur kundërshtar më të rëndë sesa ky, sesa Jane Kataiso. Po, kjo është një nga faktet. Mirë po, jo vetëm Kataisto, mirë po mund të konkludojmë se gjdo bokser në kategorinë e rënd tashe tutje do të ketë probleme Arnold Gjergjaj. Shohim pra në këto momente kur ndoshta matëshin për të provuar njëri tjetrin për të mësuar, edhe pse praktikisht Arnoldi ishte i njoftuar me shumë video të luftrave të Kataistos. Kataisto e kërkon atë luftën nga afër, nga brenda, nga brendësia të lufton kundër Gjergjaj, po shohim që Gjergjaj me një mos të them me distancë, po me gjysmë distancë po e largon dhe mjaft mirë i shpan qysh në raundin e parë krijoi një fare përsie që sigurisht do t'i shërbej në raundin e 2 dhe 3. Ja ku ka përfunduar raundi i parë, bëhet gati gjithçka, fillon raundi i dytë. Arnold Gjergjaj e shihni ndrimet në gardin e tij. Vërtet një stil i veçantë i Arnoldit. Herë bokson me dorën e tij të majtë, herë ka prioritet të djathtën. Shihni se si ndron. Ky stil është mjaft, ndoshta edhe i rrezikshëm, mirë po sigurisht. Ishte ky një moment kur u godet në sy Kataisto, i numëron gjyqtari në ring. U godet në sy, vërtet do të ishte mëkat nëse nuk do të vazhdojë ky meç. Por Kataisto gjeti energji për ta vazhduar duelin. E në raundin e tretë nuk e pson nga syri, po e pson nga diçka tjetër që nuk dua ta them. Po alem surprizë që ta zbuloni vetë. Mund ta paramendoni nga çka ka mësuar Kataisto, kur kemi parasysh faktin që në matjet zyrtare të goditjeve më të forta në botë, Gjergjaj, goditja Gjergjajt ka dalë më fort se sa Kleçkove. Tash pak a shumë e bëm të ditur enigmën. Ja një goditje e fortë e Gjergjajt. Se si kapët atje Kataisto i konvenon kjo luftë. Kjo i konvenon, a i e ka pas qëllimin ta bëj qysh nga raundi i parë, po shofim, po dhe ato që e ceke që e ndron shpesh gardin, sigurisht që Arnoldi gjatë luftrave të ti e ka kryuar një farë bindi, një farë vetëbesimi në vetë. Po shofim që edhe në këtë mekë. Kjo ndrimi gardeve a bën më të parë përstatë që Arnoldin për kundërshtarët? E bën në kategorinë e rënd, është mjaft e rrezikshme, mirë po Arnoldi në raundin e parë nuk e bëri dhe po shohim që në raundin e dytë. Ja, një djathtë fort. Një kombinim dhe ndoshta ky ishte momenti kur Kataistos filloi që t'i humbiste busulla. Në këtë raund, krejtësisht në fund të raundit të dytë, Arnoldi fillon të shfaqë shenjat e formës së tij. Edhe pse u treguai rezervuar në raundin e parë, ja shikoni në të dytën shumë aktiv duke kërkuar cakun kokën e Kataistos, mbas edhe pleksusin. Po shohim një dominim i plot ku direktet e tij po kanë. E tash një e djath e fort që dërgon dysheme Kataiston.
Ishte me fat me zita Kataristo janë sekundat e fundit të randit të dytë. Gongu mba se do të ashpëtoj. Do të jap hapsir për të marë frymë ja ku bie Gongu. Jep mundësim për të marë frymë atje Kataristos. E shpëtoj Gongu. Por nuk do të ashpëtoj në randin e tretë. Ja shojmë edhe njerë momentin. Kjo goditje e fortë. Vështirë është të përballojmë goditjet e 300 kg, 400 kg goditje. Arnold Gjergjaj ka goditje për 1400 kg, 450 kg. Ringfrei zur dritten Runde, round 3. Ja, roundi i tretë. Në këtë round nuk zgjati shumë. U vreten efektet asaj goditje të roundit të dytë. Edhe dëmtimi i syrit. Ja, edhe momenti ky knockout kur bie në tokë Kataristo dhe Arnold Gjergjaj e shini gjyqtarin. S'kishte dilemë këtu që Kataristo nuk mund ta vazhdonte meçin. Shikoni këtë djatë. Çmerruese për kundërshtarët e Arnold Gjergjajt. Kobra shqiptare në Zvicër. Edhe njerë godet mbeti thuaj se pandjenja një kohë të gjatë në ringa tje. Edhe njerë në gjrim, akoma më të nga dalësuar goditja Arnold Gjergjajt. Fenomenale kjo goditje ti në gabimin e vetëm të kundërshtarit ku ala gardin më të qelur. Gjergjaj e ndërshkoj, ja, shikoni edhe njerë momentin. Një e majt direkte, fillimisht për ta ngacmuar pak, pastaj vije kjo djatë, e cila ja përfundon aventurën në Bazel Kataistos. Ka gjetur momentin e dur kur Kataisto është munduar që t'i kundër përgjigjet pas tri goditjeve që i mori me direkta të majt nga Gjergjaj. E shihet sa stabil është artan Kataisto, edhe në këmp qëndroi, edhe pse ishte në knockdown, qëndroi në këmp 2-3 sekonda. Po është momenti kur edhe truri bllokohet dhe pastaj edhe peshë nuk mund të ta mbaj. Një lojë ferme me zitatë Arnoldit dhe stafit të tij nga Angela Gallina dhe të tjerët që ishin në afër ringut për ta përkrahur Arnoldin. Rreth njëmi spektator të pranishëm në Folk House, sa zinte kjo shtëpi e bukur, kjo ambient i bukur në Bazel. Ja, edhe momenti shpalljes fituesit, kur edhe formalisht Arnold Gjergjaj bëhet e ditur se shënon fitoren e tij të 20 e 1, fitoria 21 e 15 me KO, që do të thotë se 80% të raundeve në karrierë i ka përfunduar me KO. Ja, po shohim edhe gëzimin e shqiptarëve. Ja, dhe publiku nga ky këmbë shihet më mirë dhe publiku i dominuan nga shqiptarët. Kishte edhe zviceran edhe të italian madje. Të nacionaliteteve të ndryshme të përcjellim tash edhe intervistën, cilën ekskluzivisht e dha për RTK-n Arnold Gjergjaj. Pastaj Angelo Gallina dhe Anton Gjergjaj. Kundërshtari për Gadokje nuk ishte qaq i dokshëm, por ka pas shumë lëvizjes pa përstash, në kon shumë bukseri fort. Ka buksuar me disa bukserat fort, si kur thiret Danny Williams, ai që e patre Mike Tysonin, këj mujti me punkta pa pik problemi, edhe unë isha shumë i kujdeshëm, se të isha me kaq bukser shumë të mirë me fitu kjo, edhe unë duna më kujdes shumë, ama pa nëse guditjet e mija. Janë edhe në matit e fundit ka dalë 12 kg më tepër se sa ju. A e bëre kjo diferencën? Po që unë edhe me sparring kur bëj i kam gjithmonë kundërshtar gjithmonë mat ul me kila. Po kur ky ku më vike mu në mas gjithmonë më shtyqë, domethënë është tjetër farë përvojë e këtij bokseri. Ky meç është vlerësuar si një hap i madh për të hapur një kapitull të ri në karrierën e Arnoldit. Sa ka qenë i rëndësishëm për mëtutje për të vazhduar këtë vetëbesim që ki? 21 meqe, 21 fitore tash.
Po besoj se edhe tash edhe këtë vit i kina do ndeshje të forta edhe ato ndeshje që ti përballoj me fitore. E besoj se në fut vitit nëse do të boksojmë edhe për një fort titulli që të më plëcohet edhe mund dëshira që t'jam në një kampionet shqiptar që t'ja plëcohet edhe gjithë shqiptarve dëshirat që i kanë që edhe në të bëna kampion botënore. It was important to win. Gjithçka ka qenë interesante për ta fituar, sepse po të humbnim personin ndaj të cilit të humbim nuk kishte rëndësi. Kundërshtari duke i lehtë, por më besoni që nuk ishte aq i lehtë sa dukej. Kataisto ishte i pamposhtur, ai mposhti Danny Williamsin dhe të tjerët. Arnoldi bëri një punë të mirë dhe të vështirë, pak e ka lënduar dorën, e ka vrejtur këtë, por rëndësishme që u bë puna ashtu siç kemi dashur. Çdo njeri flet për titullin kampion apo për luftrat e titullit botror. Nëse je sportist, duhet të ngritesh dal nga dal, hap pas hapi. Dhe ne e bëmë hapin e parë. Step by step, we do the next step. How much focused are you going forward? Sa i fokusuar jeni ju për të shikuar për para, duke synuar titujt më të mëdhej në Evropë ose botë? Për ne ishte rëndësishme që të jim në top 100 dhe top 100 më të mirët. Me këtë fitore janë me gjasa të mira në top 100. Do të shkojmë hapas hapi dhe do të gjejmë partner tjerë, boksier më të mirë e pastaj të shojmë. Ju keni deklaruar tre plane, 1, 2 dhe 3, nga cili do të nisni dhe në cilin jeni aktualisht? Tash jemi në planin e dytë. Plani i parë ishte të ngrihemi. Tash jemi në fazën e përparimit dhe përgatitjes. Tash këtë vit ose vitin tjetër do të synojmë titullin interkontinental dhe pastaj do të shohim. Kemi patur opsione edhe oferta për të përballur me Solis. Por mendoj që bëm mirë që nuk e pranuam, me që jemi të përgatitur për më pak se 12 raunde. Jemi gati për 8 ose 10 raunde. Mendoj që në verë do të jemi gati për 12 raunde. Puna e Nordit respektohet. Edhe angazhimi im është që të kërkoj sponsor, cilët janë domosdoshëm për zhvillimin e karrierës të Arnoldit. Kam arrit me fitu një sponsor shumë të interesant, është Spar Handels AG, cilit i falenderoj shumë, por edhe shumë e shumë kompani të vogla dhe të mesme cilat udhëheqen për shqiptarëve, cilët kanë arrit me punën e mirë që e bajnë me kriju, dhe më thanë, biznese shumë interesante dhe ata me shumë vullnet sponsorojnë Arnoldin dhe janë shumë krenar për kompanitë e tyre, por edhe për rezultatet e Arnoldit. Kjo në ngrit në zdo mënyrë, në ngrit në atë mënyrën se na, dhe më thanë, po drekojmë se jemë popull punëtor, jemë popull i disiplinum edhe në kitë mënyrë me arritat nivelin ku e mëritojmë. Terrorista!